Oi, që merë të veturave, vaj ljego një thuj, kërë se kljohet, je këtë sulfërit, një substancë sulfërit, edhe këthejet në vaj përpunum. Ta shkë vaj përpunum, qitet me vaj, me naftë pasët, me naftë pasët, ku bëhet për shambull sasia e marën për shambull që të shishe, është 1 liter, ku në popat benzinit ajo vlenë për shambull 10.000 litra. Edhe ku kjo shishe për shambull i ka 3-400 ml, ku në pompa benzinit shtohet ajo të rosh bëhet dherën 3-4 ml ma shumë. Edhe bëhet përzimja. Për te rëthimit të ti, qëfar naftë shitet në Kosovë? Sa përzijet ajo me produktet të tjera e vajra? Kur shëbën këta aktivitet ilegal në Kosovë? Qka thonë të dhënat e doganave të Kosovës? Qka përbën qeveria e re për ta disiplinuar industrin multimilionshe të derivateve?